sinqert qytetare, vot pa asnjë borxh ndaj askujt për asgjë. Ose për të qenë më sakt, nuk I kemi borxh asnjë emri të përveçëm, grupit posaçëm, as strukturit veçantë. Dhe I kemi gjithçka borxh popullit, nga I cili vim si përfaqësues politik për t'ju rikthyer atij si shërbim publik për krahje ekonomike dhe mbështetje sociale. Nderim më të lartë se kaq, natyrisht për zgjalli, e gëzim më të madh se ky, sigurisht për zgjalli, nuk është e mundshme. Jemi falënderues gjithnjë e mirënjohës përgjithmonë popullit Kosovës, të gjithë qytetarëve pa dallim, për kulturën sipërore demokratike, për besimin e dhënë, vullnetin e treguar dhe qëndresën e dëshmuar. Të nderuar delegat të Këshillit të Përgjithshëm, për këtë fitore të lëvizjes son, e që është fitore e popullit të Kosovës, fitore e demokracisë, është bërë shumë punë.